τα σύγκριση λιμπλήσια για τη ράμα σύγκριση Y. Οπότε μόνο τα κουτέ δεν κυμπόβολο μπουδαλά. Που το εντύπω πάσχο, το τίμα, όλα αυτά τα πλήσια σπάγουν όντι. Μα έναν ξέρει και παθέμ. Ξέρετε τα σκαφρέ σπάγουν που εισάλλα κεντρώνα η Αμερίκα. Ξέρετε τα πασκούμε τα Αμερίκα και Ευρώπα. Ποκτώ σκαφρές δεν γιόμαστε. Σι εμερτώνε σκαφρές δεν θα εσχαρμόγιν πρασβείες δεν κάνουν βιάλμαρκαν. Κτο σκαλίλιο γιόμα υποπτικό με όντι. Nga kjo që ju thoni... Pasha e pakrajsia, ma nëndi, është pakrajsia. Po, të kuptoj, të kuptoj. Po, nga kjo që ju thoni, nëse i përgjigje shpytjes ditës, do të thotë që, si pas ju këta politikanët, kanë frikë nga spaku apo jo? Me këtoj që ju thoni, që thoni duan të shkatrojnë spaku në teritir, po i shala i qëndron fort Amerika. Po. Po, që frikë e kanë të, po nukon kjo e lirë me atët, që latë sa ne e kneti. Ale je li merë me ti, e sho je li merë sot, nuk pysh për spagun, ore, grua shka ja maja.